Çdo mjek pediatër pret mesatarisht mbi 30 vizita në ditë në qendra shëndetësore për shkak të virozave qarkulluese. Temperatura e lartë, rënja e imunitetit, lodhja dhe diareja janë simptomat më shpesh të hasura te pacientët e moshave pediatrike. Këto simptoma tregon mjekja pediatre Sonila Brati, zgjasin deri në 5 ditë, ndaj rekomandohet konsult me mjekun. Po, e pare gjithë që njësë temperaturën, në fakt që ne këto dite kemi parë tjetë e lartë dhe tjetë rezistente të këfëmijët, pra temperaturët cila mund tjetë dhe çdo 3 orë, pra prindërve ju duhet të pakën 3 orë me zi të presin për të dhënë antipiritikun e duhur, paracetamolin apo ibuprofenin, dhe pastaj fillon shfaqja e të tjerave simptomave, pra fillon rrufa, fillon kolla, fillon dhimbja fytit, fillon mungesa oreksit, lodhja, dhimbja e trupit. Në fakt e kemi parë këto ditë, kemi parë që fëmijët vinë tek ne përveç se temperaturës, kanë dhimbje koke. Dhimbje koke është shpesh të forta, pavarësisht se temperatura është një ndër shkaqjet e cila mund të japë dhimbje koke, po edhe kur temperatura ka qenë thuajse subfebrile 37 apo 37.5, ne kemi pasur fëmijë që janë ankuar për dhimbje të forta koke. Por mesatarisht me virozat stinore, thot mjekja, kemi një rikthim të lehtë të rasteve me COVID tek moshat pediatrike. Mesatarisht në një javë pas kryerjes së tamponit rezultojnë pozitiv deri në 5 fëmijë. Pas datës 20 gusht, ne kemi parë fëmijë që kanë ardhur tek ne, që kanë bërë temperaturë dhe kanë pasur vetëm temperaturë, dhe ndërkohë që kur ne kemi bërë tamponin, kanë dalë dhe kanë rezultuar pozitiv. E njëjta gjë dhe tek të rriturit. Mjekët rekomandojnë që të mos neglizhohen simptomat virale, por nga ana tjetër, edhe mos konsumimin e antibiotikëve pa u konsultuar me mjekun. Tashmë ka një rëndësi shumë të madhe fillimi multivitaminave për të rritur imunitetin, për të paraprirë dimrit që ka viroza shumë tepër agresive.